unë habitem, që është kjo pyetje? Dhe teksa interesohem për shkak, më thonë se ka ndalë disa, që ju thonë njerëzve në përmjet rrjeteve sociale, që mos jepni selam, se selami nuk është përshëndetje islame, se selami është thjesht një përshëndetje arabe, që mjafton me thanë mirëmëngjes, mirëmbrëma, urime, bekime e kështu me radh. A duhet të japim selam? Bismillahirrahmanirrahim. Të shumtë janë ata që më pyesin gjatë këtyre ditëve se a jepet selam në mesin e muslimanëve, a nuk jepet. Unë habitem, çfarë është kjo pyetje? Më thonë se ka ndalë disa që ju thonë njerëzve nëpërmjet rrjeteve sociale që mos jepni selam, se selami nuk është përshëndetje islame, se selami është thjesht një përshëndetje arabe, që mjafton me thanë mirëmëngjes, mirëmbrëma, urime, bekime e kështu me radh. A duhet të japim selam? E para të dashën dhe të shtrenjtë. Mos e marrni fen nga njerëz që ju dalin nëpërmjet rrjeteve sociale dhe nuk e dini se kush janë, ose që përfaqësojnë rryma të devijuara që nuk kanë lidhje me islamin ose që kanë dalë nga islami, si kuranistët e të tjerë, të cilët ju nxisin sot kundër besimit dhe kundër fesë nëpërmjet propagandës së tyre të shturur. Dikush më thotë se kam dëgjuar para ca netësh në një emision televiziv dikë që thoshte se nuk jepet selam dhe se kjo është një përshëndetje kombëtare. Subhanallah. Unë ala dhe u ktheva tek origjina e temës së selamit, që buran nga Kurani familart, ku Allah subhanahu wa taala në surën Nisa na thotë se kur të përshëndeteni, pra kur të marrni përshëndetjen, ktheheni në më të mirën e mënyrave ose më e pakta ktheheni siç e keni marrë. Pra selamu alaikum, wa alaikum salam. Pastaj pash në një shumësi hadithesh të pejgamberit alayhi salatu wasalam, aq sa mjafton për të thënë se përshëndetja me selam është përshëndetje etikete tek muslimanët. Pra është pjesë e identitetit tonë. Është përshëndetja e muslimanëve në këtë botë dhe është përshëndetja e banorëve të xhennetit nesër kur do të hynë në vendin e bekimeve dhe miradive të Allahut azza wa xal. E para. Pejgamberi alayhi salatu wasalam e bani përshëndetjen me selam si një ndër shtyllat e arritjes drejt plotësisë së besimit dhe fitimit të dashamirësisë në mesin tonë. Sa nuk do të hyni në xhennet për pa besu. Dhe nuk do të arrini plotësinë e besimit për pa u dashur me njëri tjetrin. Pra, edhe besimtar, edhe të përqam, edhe që nuk komunikojnë, edhe që janë të ftohtë, edhe që janë të akullt me njëri tjetrin, edhe që nuk e duan njëri tjetrin, nuk ka. Pastaj tha, aty ju tregoj për diçka që nëse ju e bani, ju shtohet dashamirësia ndërmjet vete, tha, efshu selam e bejnëkum, përhapeni selamin në mesin tuaj. Që do të thotë, se duke u përhap selamin në mesin e muslimanëve, bahet shkak për të rrit komunikimi, për të rrit mirëkuptimi, për të rrit dashamirësia, për të rrit mundësia që muslimani me u lartësu në gradën e plotësisë së besimit të tij e më pas për të mbërrit drejt xheneteve të Allahut. Pejgamberi alayhi salatu wasalam e bani dhanjen e selamit si një ndër tre shtyllat e fitimit të xhenetit. Çfarë tha? Adhurojeni mëshiruesin, ubudur rahman, adhurojeni mëshiruesin. Përhapeni selamin dhe ushqeni nevojtarët me ushqim. Që të hyni në xhennete shumës. Që të hyni në xhennete shumës. Pra besojeni Allahun dhe adhurojeni atë, përhapeni selamin, pra jepni selam sa më tepër. Selami është bekim. Dhe njëkohësisht banu njerëz bujar. Një person erdhi dhe e pyeti pejgamberin alayhi sallatu wasalam, ja Rasulullah, më tregoj për diçka që nëse unë veproj atë e kam hak gjennetin. Pejgamberi çfarë i tha? I tha e para, fjala e mirë. Fjala e mirë, pra, le të jetë fjala e muslimanit, fjala e amël, fjala ndërtuese, fjala dashamire, fjala miradije, fjala që nuk vret, fjala që nuk ranon, fjala që nuk e zhyt tjetrin shtat pas në ndhe, po fjala që jep mirësi, i dhuron begati, i dhuron qetësi, i dhuron siguri, garanci. Fjala e mirë, e dyta dhania e selamit dhe e treta ushqimi, pra e ushqimi i nevojtarëve. Tri shtyllat e rëndësishme, të cilat nëse i veprojmë, kemi garantuar xhenetin e Allahut azza wa xal. Dhe për fund, një dilemë e vogël që e përmendën edhe disa që kanë lexuar pak ose mendojnë se janë shumë të knushëm, edhe që nuk janë. A duhet të japim selamin "Assalamu alaikum"? Apo duhet të themi selamun aleikum?
të dyja janë të sakta. Si në trajtën e shuar, si në trajtën e pashuar, të dyja i ka përdor pejgamberi alayhi salatu wasalam ose i ka miratuar ato. Dhe në hadithet të sakta, që janë të ngjashme me njëra tjetrën, përmendet rasti i një personi i cili erdhi dhe tha: "Assalamu alaikum", pra paqja qoftë për mbi ju. Pejgamberi tha 10, pra 10 shpërblime. Erdhi një i dytë dhe tha: "Assalamu alaikum wa rahmatullah", paqja qofër mbi ju edhe mëshira e Allahut. Pejgamberi tha 20. Erdhi një i tretë dhe tha: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu", pra paqja qofër mbi ju edhe mëshira e Allahut edhe bekimet e ti. Pejgamberi alayhi salatu wasalam tha 30. Në hadithin e dytë, në transmitimin e dytë, thuhet se pejgamberi alayhi salatu wasalam po rrinte me disa prej shokëve të tij dhe erdhi një person dhe tha: "Selamun aleikum", paqe qoftë për mbi ju. Pejgamberi tha 10 të mira, e përmendi dhe fjalën të mira, pra shpërblime, 10 shpërblime. Erdhi një i dytë dhe tha: "Selamun aleikum wa rahmatullah", paqe qoftë mbi ju, edhe mëshira e Allahut. Pejgamberi alayhi salatu wasalam tha 20 të mira. Erdhi një i tretë dhe tha: "Selamun aleikum wa rahmatullahi wa barakatuhu", dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam tha 30 të mira, pra paqja qofër mbi ju edhe mëshira e Allahut edhe bekimet e tij. Pastaj njëri prej të pranishëve u ngrit dhe u largu. Pejgamberi alayhi salatu wasalam çfarë tha? Kujdes. Tha: "Sa shpejt harroj shoku juaj kur ndonjëni për jush vjen në një mëxhlis, pra në një vend ku ka njerëz të mbledhur, le të jap selam." Pra e bani këtë synet prej syneteve të tija, pra tradit prej traditave të tija. Tha, dhe pastaj le të ulet ku të ulet, dhe kur të ngrihet për të largu, le të japë sërish selam, sepse e para nuk është ma e meritushme se sa e dyta. Pra, me dhanë selam kur vjen, edhe me dhanë selam kur largohesh, është tradit prej traditave të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Të dashton dhe të shtrejt, për hapeni selamin sa të keni mundësi. Në të gjitha format e mundshme, duke shpresu që Allah subhanahu wa ta'ala këtë tradit të bukur e të lasht të babalarve, gjyshërve tanë, me e trashëgua dhe të këfëmijët tanë. Mos kini ndërojt i përmjet dhanë selamin, dhe identifikohen si musliman në përmjet dhanjes e selamit, dhe t'jeni të bindun se duke e dhanë selamin, shpërblehemi të kallahu, lartësohemi drejt dashnis në mesin e besimtarve, dhe në përmjet asaj, lartësohemi drejt plotësimit të besimit. Allahu ju dasht, wassalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala, wa barakatuh.